Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni skandaloze si për rrezikon Kosova integritetin territorial për shkak të arrogancës dhe pazareve të Hashim Thaçit, i cili asnjëherë nuk është përkrahur nga Gjermania. Si ja bëri të qartë presidenti Hashim Thaçi, deputeti gjerman nga partia e Merkelit, qëndrimin e Berlinit se nuk ka ndryshim të kufive. A mund të jetë efikas kodi i ri penal dhe kodi i ri procedurës penale për të luftuar kriminalitetin me këta prokuror, polic e gjyqtar që kanë guximin të merren me peshqit të mëdhenj? Apo bëjnë pastrim parash lojrat e fatit në Kosovë, ndërsa dyshohet se ka politikanë të fortë pas tyre që marrin fitime? Lexoni të vërtetën në gazetën Rumania në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosovë Sot.